Duhet ju kërkoj ndjes për një grusht të verbrish atje tek dera. Ndryshe nga takimet e tjera, ky që kryeministri Edi Rama mbajti në Londër me migrantët shqiptar nuk i shpëtoi për plasjes politike të Tiranës. Një grup të ri ishte organizuar nga Partia Demokratike, arritën të infiltroheshin e të futeshin deri brenda sallës ku po mbahej aktiviteti. Moment që nuk u la pa u evidentuar disa herë nga vetë kryeministri Edi Rama që në nisje të fjalës, duke mos i kursyer kundërshtarët e tij politik në Tiranë. Të nxitur nga të verbrit në Tiranë, kishin marrë me vete librin e shtëpisë tonë edhe e bërtisnin. Kishin futur këtu si diversant, të cilët nuk janë fajtor. Përgjegjësinë për fajin e tyre e kanë ata, të cilve ju të gjithë bashku me votë pranverë në ashme duhet i tregoni se duhet largohen njërë e mirë. Kërkesën për emigrantët e Londrës e kishte të qartë, votën në 2025-ën me një qëllim madhor, jo vetëm antarësimi në Bashkimin Evropian, por si që cilësoja i edhe për të çliruar opozitën nga pengëmarrësit. Unë dua votën tuaj nga ky gatishëm, për t'ju bërë të gjithëve ju edhe më krenar për Shqipërinë në sy të botës. Fitoria jonë zgjedhshme duhet jetë jo një fitore vendimtare, por një fitore përfundimtare, edhe për opozitën që duhet çliruar nga pengëmarrësit. Akuzat ndaj opozitës ishin të forta, edhe kur i cilësoi si autor të protestës për vrasjen e 14 vjeçarit, që sipas tij nuk kishte lidhje me revoltën qytetare. U bëm vaki, në cilin vend demokratik, që pa u varrosur ende ku foma e një viktime të pafajshme, të dalin të gjithë djajt nga shishet, dhe t'ja marrin valës luftës për pushtet, dhe nuk motivohen protesta partisht maskuara si revolta qytetare. Në fund kishte një lajm të mirë për të gjithë ata migrantë shqiptarë, të cilët për të përfituar letrat e qëndrimit në Britaninë e Madhe, janë vetë deklaruar si kosovarë që i largoheshin luftës. Për regjistrimin pa të lashe në Shqipëri të gjithë fëmijëve të prindërve që u regjistruan si kosovarë këtu në Angli, rikthimin e emrit babës dhe të nënës. Veç kërkesës për votën, Rama u drejtoi edhe ftesën për investim në adhëun e tyre. E janë në Shqipëri, investo tek ajo shtëpi, investo tek ajo trua, kursimet e tua, asnjë taks për 10 vjet. E ndërsa u kujtoi emigrantëve të Londrës për balljen e tyre me luftën për mbijetese, diskriminimin e politikës, u kërkoi atyre të ndjehen si të barabartë, sepse së shpejti Shqipëria do të ketë mundësinë të ngrej flamurin e saj në Bruksel. Një ish ministër të brendshme të këtij vendi na bëri pushtues. Ajo teta që ju tregonte ju me gisht, iku nga pushteti, bashkë me shpurën e saj, kurse ju ja ku jeni.